kurit policit cili nuk e njaf, po ka shkëlqy mos prezenca ati, që em ka pëlqy mas shumë. Ti do më thonë, prejrët pare, pashtë... Konferenca? Mos prezenca ati në gjatë komplet aksionit. Do më thonë, naj, për pare mi mësu drejtori policis, me dal ka pak Facebook, me dal ka pak në përmedia gjatë problemeve, aj nuk ka qenë prezent, ka qenë, si pas gjitha gjasëve në teren, ku edhe duhet me qenë. Sot, kur du në konferencë, nuk ishte naj njeri shumë kështu orator ose i rjedh shumë, po... Jo, pat për herët parë, sot, po thoni. Për herët parë, sot e ndëgjova, po mëj me përgëzu për mos paraqitjen e djeshme, sepse ajo mendoj që është edhe detyra e tij. Gjithçka ka shku qet, ka shku pa të far filmat edhe pa tentimet për heroizëm për një personi cili nuk duhet me qenë hero në atë moment, por aksioni, ose thëmë reaksioni u realizu me sukses, u kry para përfundimit të ditës, dhe me thonë nuk arrit ajo terë, me thonë ashtu, u realizu qëllimi që ishte qëtësimi situatës, edhe normal nuk u ndëgju dikush qënë që kërkaj kemu përdur do drona dhe do zonat që jam pak ma. Ju keni menduar se nuk duhet shmangur dhe opcionin e bombardimit të mënashtë. Nëse e sulmon shtetin e Kosovë, du të me përdojsh zdo forcë të mundën që me embrojt këtë vend. Edhe se bajraktari nuk kemi drejt të përdorim së është fori, brenda. Po, veç me testu, në thesha. Mundë me leje të këforit. Sa për me testu. Zone, në Facebook jam pak edhe cinik, mundona me pak sarkazin, po vërtit ka qenë moment i ronë. Mendoj që ka qenë moment i ma i ronë që prej krimit shtetit Kosovës, në aspektin e sigurisë. Paraqitja e policisë Kosovës ke e shkëllqyshme sidomos kur e merë për parasysh faktin që policia Kosovës ka kalune për një tranzicion trond. Kemi ndru drejtorat e policisë disa erë, kemi ndru qeveri gjitho 2 vjetë, është ndru drejtori i policisë, është ndru drejtori AKI-së, mduket nuk ka shtetë në rajon i cili ma shpeshe ka ndru drejtori në AKI-së e Kosova në 15 e fundit. Në kuj ka kry mandatin asni? Asnjo. Jo. Drejtori i policisë është ndru ma shumë se në gjithë shtetë tjetë të rajonit. Edhe kur i mere parasy... As ata si kanë kry mandatet. As ata si kanë kry mandatet. Kërës shërë me ta metit. Edhe nëse i mere parasysh të fakte, ndrimet e vazhdushme, mos lejimin e armatimit me anë tronda, kontrolën e madhe prej Oleks dhe pikforit, du të me qenë bukur krenar me këtë që e ka realizu dje. A mundet me bo ma shumë shërbimin fratim, mendoj se po pajtona me vebin gjësëse, po gjithashtu ka informata, tash, po thëmë këto informata shumë në reshta, që ata e kanë ditë këtë gjahë dhe e kanë përcjel këtë informat gjithë kohën të kryeministë, e kanë përcjel dhe të këtë me ditë po qka? Po, shërbimit informative atë punë e bojnë, dhe më thonë e informojnë... Po është me izolu informacionin edhe me idhonë... Ka dështu shërbimit informative me gjitha institucionet e shtetit nuk ka... Pësoj polici, nuk ka pësoj... Nuk ka dështu, informatat kanë qenë, informatat që pëhën armatim kanë qenë, informatat që është duke u pregati diçka kanë qenë, informatat ku është duke u rujt diçka kanë qenë. Po si e thatë majerët, veri e Kosovës është faj i... një institucioni që o këfori, i cili gjithashtu është edhe arsua pse egziston tash për tash shteti Kosovës. Që që është kjo pa catch 21, i thonë në gjuhën angleze. Dhe më thonë, aj që e kryon atë problem, është edhe aj që e mbron këtë kufi atje, cili na për fat kesh tash ende, na vim pa ko me mbrojt vetë, po shpesoj që jemi të arte ajo ko. Edhe kjo ka qeni moment cili na hopë këshu sytë teknikisht që me fuqizu sa ma shumë mbrojtjen e Kosovës, atë sa lejohet. A u tregua dje se mund të mbrojmë atë pjesë vetë? Jo, nuk mendoj që duhet me marrë tash me bo këtë hapë. Po shohim se sot dhe dje ka shumë individ që besojnë se kërë ishtë një dëshmija. Jo, asni ere, nuk besoj që më mendoj njerës ashtu. Një që shkujmë ka pak Facebook e bojnë këshu pak shakma. Se ka deputet, ka... Mund me pas. Njerës të pushtetëshëm që po thonë... Mund me pas njerës të pushtetëshëm është mirë që kemi përparu shumë. Kemi përparu shumë se me gjitha ta forca mbrojtëse, mos përzina në punë të njerëzve që në këtu shumë atë mirë se one, po forca mbrojtëse një me dhe zakonisht duhet me qenë. Na nuk duhet me mbri me armatim Serbin që me ujtë me mbrojtë vetën, na spaku duhet mu afru në atë dhe 15% që me qenë tafë mu mbrojtë, edhe normalisht pas ta ju në dhajo ideja tash mos t'i në patriotizmi se ndjenja e mbrojtjes një veni është shumë mandryshë se ku shkon me. Morali. E të tjera, tjera. Po kjo është me nënësi shumë, me të regu që mënyra se si ka ndodhë gjithka, ka qenë për mu përgzu. Nuk ka pas spektakle, nuk ka ndalë njerëzit Facebook me buskena, për ka qenë drejtori i policisë atje ku duhet me qenë. E para, edhe e dyta, po e thëmë para se marë e ndi dytë se tash mendoj që është një penal për diplomacin
kosovare. Nuk dia kam pas moment, nuk dia kam pas moment më të mirë, edhe duhesh me qenë, përdor një fjallë ashtu, idiot mos me mujt me e përdor tash këtë sen. Edhe nëse nuk mund... Ikrish sa i tut, no. I kom edhe une dushimet e mija, po unë mendoj që nëse nuk din me e përdor këtë moment, që me këty një situatë, si do mos vitit fundit që kemi qenë gjithmonë defanziv, me këty tash kundër ofanziv, mendoj që duhet me dhonë dorëçe komplet diplomacia kosovare që merret me politikat e jashtme. Ndjenja lavdis është problem shumë. Ndjenja lavdis, do më thonë,